Ndodhemi në pikën kufitare të Kapshticës, aty ku kanë filluar të ndihen flukset e para të hyrjes së emigrantëve, të cilët vinë në Shqipëri për të kaluar festat e fundvitit. Sipas burimeve zyrtare, gjatë kësaj jave kanë hyrë më shumë se 2500 emigrantë, e ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit ka pasur 504 hyrje emigrantësh me 175 mjete. Nga vini? Nga Grama. Për çfarë keni ardhur? Për pushimin. Do të ndronë këtu gjatë festave? Po. Si ishte rruga? Mirë, mashallah. Gjithë marë, mirë fare. Shumë. Nga Kozani. Për çfarë keni ardhur? Për festat. Do të qëndroni këtu? Po të qëndrojmë, ndonjë muaj po. Jeni me dokumenta greke? Po, me dokumenta. Patët në problem në hyrje? Jo, unë jo, s'pata. Të njëjtat burime thanë se gjatë këtyre ditve pritet të ketë një numër më të madh hyrjesh, ndaj dhe për këtë nga ana e policisë kufitare po merren masa për shtimin e numrit të sporteleve. Nëse deri më tani punohet në hyrje me dy sportele, njëri prej të cilëve i dedikuar vetëm për kamionët, në ditët në vijim pritet të shtohet edhe një tjetër sportel i dedikuar për përpunimin e dokumentacionit të udhëtarëve. Në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, pas masave të vendosura nga shteti Helen, lejohet hyrja e mjeteve të tonazhit të rënd, këmësorve dhe automjeteve me përdorim personal. Vetëm pak ditë më parë, autoritetet greke kanë bërë me dije se kufiri nga Shqipëria në drejtim të Greqisë do të vijojë të jetë i mbyllur deri më 7 janar.